A po do me fol për partia? A po do me fol? Hajde. Ja, po hec ma mirë, s'po foli ma shumë hiç. S'po foli hiç. Qysh e gjendjen aktuale në Kosovë? Gjendjen aktuale shumë ligsht. Po i po thot po. Jo, jo me Fatmir Limin, s'bon më bo, hiç. Pse? Po para 4 vjetë s'une ka ksy Pragin me hi në qeveri. E tash do me shku pej Pragin në qeveri. Pej Pragin dhe me shku në qeveri. A ki një mesazh për rinin tonë? Çka i thu? Rinin. Po. Djemve dhe vojzave të reja. Po qysh ju kom shumë. Hajde një mesazh përmes kamerës. Dhe thosha, të rijtë duhet shkollën mos me lon hiç, nëpër shkollën me shku shumë. Shka s'më shkojnë nëpër shkollën mos me lëshu Kosovën me dalë për jashtë me shku. Këtu më preferohet, këtu ka punë. Për njerëz si çiftit ton ka punë këtu për me punu sa dush, edhe mjaftoj 700 euro, 700 euro, 800 euro, rroga minimale 350 euro, mund me rrnu të qysh njeri. E ju me dalë për jashtë me lëshu venin, me lëshu Kosovën krejt. Do me thonë mesazhi jotë është mos e lëshoni Kosovën. Mesazhi jam që kë. E mirë kjo. I nderum, faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Për parti. A po do me fol për parti? A po do me fol? Hajde. Ja, po hec ma mirë, s'po foli ma shumë hiç. S'po foli hiç. Qysh e gjendjen aktuale në Kosovë? Gjendjen aktuale shumë ligsht. Gjendja aktuale, po s'po di qysh me thonë për gjendjen aktuale. Hala mirë si na të lirun pej janët pej verit. Pej verit, pej Serbia na akuzon për dit. Për dit akuzi, ajo Serbia na akuzon pa ndërpre. Edhe Albini, ditën e mirë gjanin mirë. Për Albinin... S'po foli që? Jo, jo, ma shumë s'po foli hiç. Se, do ta formoj qeverinë apo jo? E simpatizoj Albinin. Do me thonë po e thu publikisht? A, publikisht, e simpatizoj shumë. E kam një pyetje shumë thjeshtë për t'liraj. A do të më bo me Fatmir Limaj koalicion apo? Asnjë tru hiç. Po e po thot po? Jo, jo me Fatmir Limin, s'bon më bo hiç. Se? Po para 4 vjetë s'une ka ksy Pragin me hi në qeveri. E tash do me shku pej Pragin në qeveri. Pej Pragin dhe me shku në qeveri. Gjani mirë, Nuk bën, a? Më shumë. I nderum, të uroj shëndetin, faleminderit shumë. Ti hajtë je gjani mirë. I Ferizajt. I Ferizajt je, ja? Hajtë për të mirë. Ku muj, ku muj me këqyrë vetën në qështu? Në të gjitha rrjetet sociale duke na kërkuar me emisionin 05. Faleminderit shumë, hajtë për të mirë. Po. A ki një mesazh për rinin tonë? Çka i thu? Rinin. Po. Djemve dhe vojzave të reja. Po qysh ju kom shumë. Hajde një mesazh përmes kamerës. Dhe thosha, të rijtë duhet shkollën mos me lon hiç, nëpër shkollën me shku shumë. Shka s'më shkojnë nëpër shkolla mos me lëshu Kosovën me dalë për jashtë me shku. Këtu më preferohet, këtu ka punë. Për njerëz si çiftit ton ka punë këtu për me punu sa dush. Edhe mjaftoj 700 euro, 700 euro, 800 euro. Rroga minimale 350 euro. Mund me rrnu të qysh njeri. E ju me dalë për jashtë me lëshu venin, me lëshu Kosovën krejt. Do me thonë mesazhi jotë është mos e lëshoni Kosovën. Mesazhi jam që kë. E mirë kjo. I nderum, faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Për parti.